Çamaria Mazdreku, një vajzë e re nga qyteti i Malishevës në Kosovë, ka arritur sukses të madh në karrierën e saj. Para 3 muajsh ajo u punësua si inxhiniere softverike në kompaninë amerikane Netflix, duke u bërë kështu vajza e parë nga Kosova që bashkohet me këtë gjigant të teknologjisë. Ky lajm u bë publik nga familja e saj me krenari pasi Çamaria sapo kishte përfunduar studimet bachelor në Columbia University në New York me notë maksimale në degën shkenca kompjuterike. Rrugëtimi i Çamarisë nga një qytet i vogël në Kosovë drejt zemrës së Silicon Valley është një histori frymëzimi për të gjithë të rinjt shqiptar që ndërrojnë majat. Çamaria diti të balaconte shkëlqyeshëm akademinë me praktikën, çdo verë apo semestër ajo fitonte një kënd vështrim të ri, nga aplikacionet mobile tek blockchaini e deri te ulumtimet shkencore, duke formësuar një profil të gjithanshëm si inxhiniere softverike. Këto përvojë ajo vetëm pasuruan CV-n e saj, por edhe i dhan besimin se mund të përballonte sfida më të mëdha në teknologji. Në vitin e fundit të universitetit erdhi momenti për hapjen e radhës, karriera e saj profesionale. Pavarësisht arritjeve të deri tanishme, Çamaria i gjeti veten duke përballur sfidën e njohur për shumë studentë ekselent, dyert e intervistave të kompanive më të mëdha teknologjike. Ajo e ka pranuar se procesi i aplikimeve ishte intensiv, por njëkohësisht një mundësi për të rritur. Duke u përgatitur për intervista, Çamaria thotë se rifitoi një kuptim më të mirë të vetes dhe qëllimeve të saj. Ishte një periudhë e vështirë për ne që po diplomohemi, por i gjej arsyen pse jam nisur në këtë rrugëtim, një kujtesë e arritjeve të mia dhe pse e meritoj të jem aty ku jam dhe atje ku synoj të shkoj, shkroi ajo gjatë atyre muajve. Kjo qasje reflektuese ndihmoi të përballonte me maturi stresin e intervistave dhe ta kthente atë në motivim. Pas diplomimit, valixhet drejt Silicon Valley ishin gati, një moment emocionues që shënon fillimin e kapitullit të ri profesional. Aktualisht Çamaria po ambientohet me rolin e saj të ri tek Netflix, ku pritet të japë kontributin e saj në projekte inovative të platformës globale të streaming. Duke qenë e apasionuar pas sistemeve dhe performancës së lartë, ajo synon të sjellë në të njëjtën kuriozitet dhe përpikmëri teknike që demonstroi gjatë studimeve, tani në shkallën e gjerë që ofron Netflix. Edhe pse ende në fillimet e kësaj eksperience pritshmëritë janë të larta, si të vetë Çamarisë, ashtu dhe të komunitetit që e mbështet. Historia e Çamarie Mazdrekut po bën një hon përtej suksesit të saj personal. Ajo po shihet si një shembull frymëzues për të rinj nga Kosova dhe mbar trojet shqiptare, në një mjedis ku vajzat shpesh hezitojnë të ndjekin karrierën në STEM për shkak të stereotipeve apo mungesës së modeleve. Arritja e Çamarisë dërgon një mesazh të fuqishëm: asgjë nuk është e pamundur kur ke një vizion dhe punon fort për të. Ndërkohë, një nga idetë e saj afatgjata është projekti personal i quajtur Reai, të cilin e ka nisur personalisht si provë që synimet e saj shkojnë përtej sukseseve të menjëhershme. Unë gjithmonë ndërroj të bëj diçka më shumë, diçka që do të ketë një ndikim më të madh në botë, thot ajo duke nënkuptuar se rrugëtimi i saj sapo ka nisur. Çamaria nuk e ka harruar asnjë çast prej nga ka ardhur, pavarësisht se tani ndodhet mijëra kilometra larg Kosovës. Ajo vazhdon të rrihet e lidhur me komunitetin shqiptar. Gjatë kohës në Kolumbia, ajo siguroi që zëri i studentëve shqiptar të dëgjohej, qoftë duke festuar së bashku festa kombëtare apo duke mentoruar studentë më të rinj që ndiqnin hapat e saj. Çamaria Mazdreku përcolli këtë këshill për të gjithë ata që druan se mos dështojnë në ndjekjen e ëndrave të tyre. Nëse je në dilema apo ke dyshime tek vetja, kujto këtë: është në rregull të ndihesh i pasigurt, por mos lejo që kjo të ndalojë së besuari në vizionin tënd. Shanset mund të duken të vogla, por nëse ekziston qoftë edhe një mundësi, përse të mos besosh se mund të jesh pikërisht ai i pari në 1 milion. Kjo thënie përmbledh në vetvete filozofinë e saj optimiste dhe mundësia më e vogël meriton të ndiqet me guxim. Histori si kjo e Çamarisë dëshmojnë se talenti dhe përkushtimi nuk njohin kufi gjeografik. Nga një vend i vogël si Kosova drejt majave të teknologjisë botërore, suksesi i kësaj vajze tregon se të rinjt tan mund të konkurrojnë dhe të triumfojnë në skenën globale kur u jepet mundësia dhe mbështetja e dur. Çamaria Mazdreku jo vetëm ka realizuar ëndrrën e saj, por po frymëzon një brez të tërë të ndërrojnë pa frikë dhe të punojnë me pasion drejt qëllimeve të tyre.